Lajmi i ri për Marakli. Kuzhina modulare Melody për 2 ditë në shtëpi. Përfiton nga çmimi promocional duke kursyer 590.000 euro. Bau Market. Bau Shambull. Mirëmbrëma të nderuar shikues të televizionit 7, kemi nisur kështu këtë edicion të lajmeve të orës 19:30. Dëgjuam paraprakisht paralajmërimet e këtij edicioni, ndërkaq sot e nisim me kronikën nga Leposaviçi, konkretisht nga veriu që dje pati tensione, por sot ishte një situatë e qetë, ndonse pati edhe qarkullim të forcave të rendit. Në Leposaviç më u larguan kamerat ilegale që ishin të vendosura, ndërka që u zvendësuan me ato që monitoron nga pushteti i ri, dhe në këtë komun për vizit ishte dhe ministri i brendshëm Gjelal Sfeçla. Po vendosën kamerat i sigurisë në hyrjen kryesore. Edhe 30 tjera u vendosën në këndet të objektit për rreth. Tashmë komuna e Leposaviçit do t'jetë kontrolluar nga kamerat e reja të sigurisë, pasi ato ilegale u larguan fillimisht. E afër zyrës së kryetarit të ri po valonte edhe flamuri i Republikës së Kosovës. Një ditë pas revoltës së qytetarëve serb në këtë hapësirë, në vendin e ngjarjes kanë mbetur ende provat e protestës. Madje ata nuk morën as makinat të cilat ju dëmtuan të pramtën. Edhe kamionit të cilin e kishin vendosur si barikad, ende nuk ishte larguar. Me gjithat këtë të shtun, gjithçka ishte e qetë e qytetarët vazhdonin të qarkullonin si zakonisht në atë pjesë të vendit. Gjatë gjithkohës, njësia speciale e policia e Kosovës po monitoronte situatën. Aty nuk u pan pjesëtar të Kforit dhe e Uliksit. Ani pse ditë vikendi, kryetari i ri i kësaj komune, Lulzim Hetemi, pati një takim. Ai në zyrën e tij të ri e takoi ministrin e punëve të brendshme, Gjelal Sfeçlën. E përmes një postimi në rrjetin social Facebook, Sfeçla shkroi se i ofroi mbështetje në ushtrimin e detyrës dhe se sfidat do t'i kalojnë së bashku, si dhe do të vazhdojnë angazhimin për të mirën e qytetarëve. Ndërsa vetë kryetari hezitoi që të fliste gjatë, duke thënë se ka nevojë për pak pushim. Megjithatë, prapa kamerave u zotua se do të dalë në zyrë të hënën, edhe nëse situata është e njëjtë. Ndërkohë, ani pse në Leposaviç, përfaqësuesit e ekzekutivit po preferojnë të komentojnë situatën. Në Mitrovicën e Veriut, ku kryetari ka nisur punën pa probleme, vlerësojnë se edhe në komunat e tjera do të zbuten tensionet. Fatmirësisht në komunën Veriut Mitrovicës nuk i kem ne ato të lashtë. Mirë po, shpresoj që definitivisht ideja edhe shtetit të jetë sa më afër qytetarëve, po dhe qytetarët të jetë i vëdësuar që të kërkojnë drejtat e tija, që të mbrojnë institucionet e veta, po dhe të participojnë në institucionet e veta. Mëngjesin e kësaj të shtune, një reagim për situatën në veri e bëri edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Ai shkroi se është i vetëdijshëm dhe se i kupton shqetësimet e ngritura nga partnerët ndërkombëtar për zhvillimet në veri, por se çdo opsion tjetër do të ishte mos përmbushja e obligimeve. Situate e qetë dhe pa asnjë incident ishte edhe në Zveçan dhe Zubin Potok, atje kishte patrullimet të policisë së Kosovës, e Uleksit dhe Kforit, por nuk u shënua asnjë incident. Ndërkaq në Zveçan u zvendësua flamuri i Serbisë me atë të Kosovës. Situata ishte e qetë gjatë gjithë kohës. Ishte komuna vetme në pjesën veriore mbi të cilën kishin mbetur ende flamujt serbë. Mirë po këtë të shtun, pjesarë të policisë së Kosovës u kujdesën që ta bëjnë atë të cilën nuk mundën ta bënin një ditë para. Fillimisht ata hoqën flamujt serb në objektin komunal të Zveçanit. Në të tashmë po vendoset flamuri i Republikës së Kosovës. Edhe në këtë komun nga pamja për rreth, gjurmët e protestuesve ishin ende të pranishme. Forcat të shtuara policore po vazhdojnë të monitorojnë situatën edhe këtë të shtun në komunën e Zveçanit, ndërsa situata është e qetë. Kfori e Uleks, karabinierat italian, njësia speciale e një numër i madh i policisë së Kosovës, u vërejtë në komunën e Zveçanit, megjithatë gjithçka duke qetë. E situatë e ngjashme ishte edhe në komunën e Zubin Potokut. Edhe këtu njësia speciale, policia Kosovës e Kfori, po vazhdonin monitorimin gjatë ditës. Në këtë komunë u vërejtën edhe helikopterët e Kforit, të cilët po vëzhgonin situatën nga qielli.
Televizioni gjatë ditës ka tentuar të marrë një përgjigje edhe nga kryetarët e dy komunave, mirë po të njëjtit nuk ishin të qasshëm. Një dit pas zhvillimeve plot tension në veri, Alianca Veri Atlantike NATO i ka bërë thirrje Kosovës që të qetësoj situatën në veri të vendit. Zëdhënësja NATO Soana Lungescu përmes një shkrimi në Twitter ka thënë se gjitha palët duhet të zgjidhin çështjet përmes dialogu derisa theksoj se kfori mbetet vigjilent në këtë rajon. Ne u bëjmë thirrje institucioneve në Kosovë të mos tensionojnë menjëherë situatën dhe u bëjmë thirrje të gjitha palëve që të zgjidhin situatën përmes dialogut. Misioni i NATO-s KFOR vazhdon të jetë vigjilent dhe të ofrojë mjedis të sigurt, ka shtuar ajo. E me KFOR-in ka zhvilluar takime emisari Gjermanis për Balkanin perëndimor Manuel Sarrazin, i cili erdhi për vizit urgente në Kosovë. Emisari Gjerman takoi kryeministrin Albin Kurti dhe presidentin e vendit Vjosa Osmani. Po ashtu ai bëri një vizit bazës e Uleksit në Mitrovicën e Jugut, ku foli edhe paramedjeve. Aty tha se nuk do të lejohet që një budallëk të hedh poshtë marrëveshjen e arritur në Ohër. Erdhi në Kosovë pa ndonjë paralajmërim të mëhershëm. Ishin zhvillimet e sëpramtës në veri që emisarin gjerman Manuel Sarrazin e sullën me urgjencë në Kosovë. E mu për këtë duket se takimin e parë zgjodhi ta bënte me komandantin e KFOR-it Angelo Ristuccia. Përfaqësuesi special i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, pas këtij takimi ka kërkuar vetëpërmbajtje nga të gjitha palët dhe përkushtim nga Kosova e Serbia për të zbatuar marrëveshjet e arritura. Jo shumë kohë më pas, në ndërtesën e qeverisë së Kosovës, Sarrazu prit edhe nga kryeministri Albin Kurti, i cili u shoqërua nga zëvendës kryeministri Besnik Beslimi. Mediat u lejuan të marrin vetëm pamje para takimit, por pas përfundimit të tij, përmes një komunikate, u bë e ditur se çka u diskutua aty. Siç thuhet në komunikat, në takim u diskutua për procesin pas zgjedhjeve në katër komunat në veri të vendit, ku Kurti theksoi rëndësinë e respektimit të rezultateve të zgjedhjeve demokratike dhe se shkuarja e kryetarëve të rinj në zyrat e tyre për qytetarët duhet të trajtohet si gjë normale. Pas Kurtit një takim tjetër, emisari gjerman i zhvilloi edhe me presidentën Vjosa Osmani. Sipas njoftimit të presidencës, Osmani ka thënë se veprimet kriminale në veri janë të mbështetura nga Beogradi dhe që kanë për qëllim krijimin e frikës dhe pasigurisë, si dhe mos lejimin e kryerjes së detyrës së kryetarëve të rinj. Një takim tjetër, emisari gjerman e pati në Mitrovicën e Jugut. Atje shkoi tek baza e Uleksit në këtë qytet, aty foli edhe para mediave. Emisari Sarrazin tregoi fillimisht arsyen e vizitës. Dje pas dite kam vendosur në mënyrë spontane të vi për vizit në Kosovë pas zhvillimeve të djeshme për cilat kemi qenë shumë të shqetësuar dhe dua të them se dita e djeshme ka qenë një ditë mjaft e rëndë, mjaft e keqe për Kosovën dhe Ballkanin Perëndimor. Ai dha edhe një mesazh të fortë për zbatimin e marrëveshjes e për situatën në veri, pati edhe një etiketë. Pra porosia ime sot është se ne nuk do të lejojmë që këto mundësi, këto shanse që i ofron marrëveshja e Ohrit të hidhen poshtë për shkak të ndonjë budallalliku. Unë e kuptoj që për disa njerëz në Republikën e Kosovës, deklaratat të cilat vijnë ose kanë ardhur javë të kaluara nga Beogradi për sa i përket marrëveshjes së Ohrit, nuk kanë qenë lehtë të kuptueshme dhe kanë qenë edhe të papranueshme. Sarrazi në fund shtoi se BE-ja është vendi i zbatimit të ligjit dhe të drejtave të njerëzit. Përkaj që emisari Britanisë madhe më për Balkanin Perëndimor Stuart Peachen, basë nuk ka pasur kohë për të ardhur për këtë të shtuna, i bëri një telefonat kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Edhe kjo bisedë u zhvillua pas ngjarjeve që ndodhën dje në veri të vendit. Pas bashkëbisedimit, Kurti tha se do të punoj me shtetet aleate për ta zbatuar marrëveshjen bazë, derisa potencoi se emisarit britanik ia ka treguar edhe qëllimet e qeverisë së tij në veri. Theksova se qëllimi vetëm i qeverisë sonë është të siguroj qasjen në zyrat për kryetarët e zgjedhur të komunave dhe shpreh angazhimin tim për të punuar me Mbretërinë e Bashkuar dhe aleatët e Kvintit për zbatimin e menjëhershëm të marrëveshjes bazë, ka shkruar Kurti.
Thirrje për shtensionim të situatës në veri dhe zgjidhjes së gjitha çështjeve përmes dialogut kanë bërë edhe ambasadorët e shteteve të huaja që veprojnë në Kosovë. Një zër i një gjë të tillë sot e kanë kërkuar ambasadorët e Suedisë, Turqisë dhe Shqipërisë në vendin tonë. I ndjekim deklaratat e tyre. Ne besojmë se vetëm ja rrugë është dialogu, kështu që ne mbështesim procesin e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian, ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe ne gjithashtu mbështesim të gjitha çështjet dhe problemet që duhet të zgjidhen me mjete pasqyrore. Incidentet që kanë ndodhur gjatë në veri të Kosovës janë diçka që fatkeqësisht nuk do të duhej të fokusohemi në to. Fokusi duhet të jetë tek implementimi i dialogut. Kemi të bëjmë një situatë shumë të tensionuar në veri, e cila patjetër duhet shtensionuar, që do të ishte një interes të zhvillimit të dialogut, do ishte një interes si të Serbisë dhe të Kosovës, mënyrë për t'i thirrur arsyes dhe për të hecur përpara. E thirrje krejtë ndryshe nga këta ambasador ka bërë lista sërbe, cila sot ka mbajtur një konferencë për media, në cilën i ka bërë thirrje presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić që të ndalë dialogun dhe pjesëmarrjen e përfaqësuesve të tij në bisedime me përfaqësuesit e Kosovës. Kryetari i kësaj partie Goran Rakić pati edhe tri kërkesa, ku njëra ndër to ishte edhe që tërhiqen të gjitha forcat speciale të Kosovës nga veriu. Aleksandar Vučić duket se sot nuk pati shumë kohë për t'i dëgjuar kërkesat e listës sërbaj. Në mëngjes ka takuar Këshillin e Sigurisë Kombëtare në Serbi pas zhvillimeve të fundit në veri të vendit. Pas kësaj në një tubim të jashtëzakonshëm të partisë ai ka zyrtarizuar dorëheqjen nga SNS duke treguar për nisjen e një formacioni të ri politik. Situata e tensionuar gjatë sëpremtës në tre komunat të veriu të Kosovës mobilizoi Serbinë një ditë më pas. Presidenti serb Aleksandar Vučić këtë të shtunë ka mbledhur Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Serbisë. Në këtë takim që u mbajt në Beograd, përveç Vučićit ishin edhe të gjithë përfaqësuesit e institucioneve të sigurisë në Serbi. Presidenca e Serbisë ka publikuar pamje nga kjo mbledhje, derisa ka shpërndarë edhe deklaratën e Aleksandar Vučićit, i cili citohet të ketë thënë se Republika e Serbisë do të jetë e fortë dhe e palëkundur në mbrojtjen e popullit të saj. Ky nuk ishte aktiviteti vetëm i presidentit Vučić gjatë së shtunës, ai në mesin e shumë duartrokitjeve u pret edhe në kongresin e jashtëzakonshëm të Partisë Progresive Serbe, SNS. Nga aty, Vučić zyrtarizoi dorëheqjen nga drejtimi i kësaj partie e cila është në pushtet. Gjatë mbledhjes partijake të mbajtur këtë të shtunë në Kragujevac, Vučić e propozoi ministrin e brendshëm të Serbisë Miloš Vučević në postin e kryetarit të SNS-it. Edhe në këtë takim në fjalën e tij, Vučić pati në fokus situatën në Kosovë. Ajo që do të jetë vështirësia më e madhe në periudhën e ardhshme është Kosova. Pothuaj se të gjithë njerëzit tonë që është dashur të marrin pjesë në këtë takim, sot janë në Kosovë dhe është një situatë e vështirë. Rezistenca e popullit serb sigurisht që do të jetë gjithnjë më e fortë dhe më e fuqishme. Shpresoj me mjete pashësore dhe demokratike, nëse ata sulmohen ose në ndonjë mënyrë tjetër, jam i sigurt se serbët do të mbrohen. Ministri i brendshëm i Serbisë, Miloš Vučević, u ka thënë medjave në Serbi se Kurtit nuk i interesojnë kritikat që merr nga përfaqësuesit ndërkombëtar, por gjithmonë shkon një hap më tej. Unë vetëm po kërkoj nga serbët në Kosovë që të mos bije në provokime, të shprehin protestat dhe mos marveshit e tyre në mënyrë demokratike dhe pashësore, të shmangin atë skenarin që ne jemi vazhdimisht një faktor shkatrues, një faktor shqetësues në zonë, të mos i shkojmë për shtati Kurtit që çdo mëngjes ëndërron se është Zelenski dhe se do të jetë viktimë, ne disa agresor. Vučić më herët kishte paralajmëruar se do të largohej nga drejtimi i partisë. Ai po ashtu njoftoi se duke nisur nga 28 maj do të nis formimin e një lëvizjeje të re, por ai shtoi se do të vazhdoj të qëndroj në partinë SNS. Siç ka shpjeguar ai, lëvizja që ai më ton të krijoj do të jetë më e gjerë se SNS, sepse qëllimi i tij është që personat që nuk janë pjesë e partisë të marrin pjesë në këtë lëvizje. Ai nuk specifikoi se kush do të ftohet që të bëhet pjesë e kësaj lëvizjeje.
Situata në veri të vendit është komentuar edhe për tej Atlantikut. Kongresmeni Amerikan Richie Torres është shprehur i zhgënjur nga sekretari i shtetit të tij Antony Blinken, që dënoi veprimet e institucioneve të Kosovës për ngjarjet e djeshme në veri. Ai tha se Kosova është aliati i SHBA-s dhe se ishte ndër vendet e para që pranoi refugjatët afgan kur kjo ju desh SHBA-ve. Është gënjyese për mua dhe për votuesit e mi shqiptar të shoh sekretarin Blinken të sulmoi publikisht një aliat të SHBA-s, ka shkruar ai duke rishpërndar deklaratën e Blinkenit. Dërgaj që analisti Amerikan Edward Joseph i ka cilësuar të ngutura reagimet për deklaratën e SHBA-s që dënoi veprimet e Kosovës në veri, duke shtruar një pyetje. Në nxitim për të dënuar SHBA-n që dënoi veprimet e Kosovës në veri, sot neglizhohet një pyetje. Po sigur dikush, sërba apo shqiptar të vritej. Më kujtohet mirë në vitin 2011 aksioni pa koordinuar i Prishtinës në veri që la të vdekur një oficer të policisë speciale kosovare, ka shkruar ai në Twitter. Ndërka që ndaj Serbisë prej kohësh, po paralajmërohet një padi për gjenocid gjatë luftës në Kosovë. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu ka thënë se po punohet në këtë drejtim, por njohësit e drejtësisë janë skeptik rreth suksesit të kësaj nisme. Për shkak të ndjeshmërisë dhe rëndësisë së procesit, rasti po mbahet jashtë vëmendjes së opinionit publik. Megjithatë, për përgatitjen e padis për gjenocid ndaj Serbisë po thuhet se është duke u bërë punë. Jemi duke punuar në këtë drejtim, por duke qenë që është një proces shumë i ndjeshëm, gjitha këto procese të cilat i kemi adresuar gjatë kësaj kohe, kemi mbajtur, si më thon, jashtë publikut, jo për shkak se jemi kundër transparencës përkundrazi, por pikërisht duke pasur parasysh rëndësinë që ka ky proces për Republikën e Kosovës dhe anën tjetër ndjeshmërinë që ka. E udhëheqësi i fundit për të drejtën humanitare, Bekim Blokaj, shprehet skeptik për këtë proces, duke shtuar se Kosova ka barriera juridike për ta bërë këtë padi. I shkon mirë mu shërbjo dhe me provat, me përvojën e tjerve, sepse hipotetikisht nëse Kosova kishë me dërzu një padi për gjenocid ndaj Serbisë, dhe nëse ajo padi i kisha poshtë ose ishë refuzu nga ajo gjykuat, atëherë Serbia shumë e kishë shfrytzu qatë dështim, si një argument plus duke e mohuar se Serbia ka bërë krime në Kosovë. Të njëjtin mendim e ka edhe Gëzim Shala, ka Instituti i Kosovës për Drejtësi. Se ngritja një padije të tillë nga ona e Kosovës është e pamundur. Kosova nuk është shtetantori organizatës së Kombeve të Bashkuara dhe as po në shkruse e konventës për parandalimin dhe luftimin e gjitha formave të gjenocidit. Në vitin 1999, ndaj Serbisë kishte ngritur padi Kroacia për gjenocid gjatë luftës 1991-1995. Serbia kishte paraqitur kundër padi me pretendimin se rreth 200.000 serb etnik janë detyruar të zhvendosen, në kohën kur Kroacia kishte filluar një operacion ushtarak. Gjykata ndërkombëtare drejtësisë në vitin 2015 kishte vendosur se as Serbia e as Kroacia nuk kanë kryer gjenocid. Dyshime po shfaqen edhe për një projekt tjetër të qeverisë së Republikës së Kosovës, bëhet fjalë për fondin sovran, i cili edhe pse nuk ka arritur ende në kuvend, po shihet si shumë problematik. Madje nga opozita thonë se do ta dërgojnë atë në gjykatën kushtetuese. Projekt ligji për fundin sovran akoma s'ka kaluar në kuvend, por i njëjti pritet të dërgohet në gjykatën kushtetuese. Kështu bëjnë të ditur nga partitë opozitore. Ferhat Shala, deputet nga Partia Demokratike e Kosovës, po konsideron se parimet e tij janë në shpërputhje me kushtetutën. Kështu siç është i shkruar draft ligji për fondin sovran, ka të mangësi të mëdha. Ka mangësi të mëdha juridike, ka mangësi të mëdha ekonomike, ka mangësi të mëdha edhe logjike, strategjike. Të njëjtin mendim e ka edhe deputetja nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Valentina Bunjaku, e cila thotë se mënyra se si është prezantuar drafti është i papranueshëm. Ne si Lidhje Demokratike e Kosovës do të japim kontributin ton, nuk po du me i thonë detajet këtu, kur vjen në Kuvendin Republikës Kosovës dhe do të dërgojmë në gjykatën kushtetuse, edhe pse gjykata kushtetuse për këtë qeveri është e paranësishme. E njëri nga hartuesit e draftit të fundit sovran, Emanuel Bajra, mohon se brenda ti ka diçka antikushtetuese. Nuk mendoj kurrësi që është kundër kushtetuese, për shkak se nëse është kundër kushtetuese që një aset,
i vyshkur që nuk është përdorur, që nuk komercializohet dhe që rri aty dhe nuk përdoret dhe nuk futet në funksion të interesit ekonomik të vendit, atë nëse ajo është antikushtetuese që qeveria që fondi ta merr në përgjithësi atë set, atë ajo për mua është çmenduri. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka quajtur fondin sovran zhvillimor për ekonominë e vendit dhe ka paralajmëruar se Kosova është afër themelimit të këtij fundi. Brenda ti pritet të barten rreth 24.000 asete shtetërore. Qeveria jonë qëndron fuqishëm mbrapa këtij vizioni. Dërga që më shpejt se sa fondi sovran, po pretendohet të ecohet finalizimi kontratës kolektive për punëtorët shëndetësor. Këta të fundit po presin që një gjë e tillë të bëhet gjatë muajit qershor. Zotime ka edhe nga ekzekutivi, gjithsesi nga Ministria e Shëndetësisë. Kërkesat e tyre disa herë i kanë shprehur edhe përmes protestave. Ani pse me ligjin e pagave diçka prej tyre u plotësua, punëtorët shëndetësor mbesin në kërkim të jetësimit të kontratës kolektive. Të njëjti që nga viti i kaluar mbetën pa këtë kontratë. Kryetarja Federatës Sindikale të Shëndetësisë Tevide Imeri thot se kërkesat e punëtorëve shëndetësor janë pothuajse të njëjta, vetëm se tashmë është përfshirë edhe pagesa e shujtës si dhe paga e 13. Kemi kërkuar pagën e 13, kemi kërkuar edhe pagat jubilare, të cilat kanë qenë pjesë edhe asaj kontratës kolektive. Të shohim tani kur thulem në tavolinë për të biseduar, të shohim se çka po nxjerrim prej kësaj. Kryesindikalistja Imeri shprehet optimiste që brenda muaji qershor të finalizohet kontrata e re kolektive sektoriale. Edhe në fund qershorit duhet të realizohet, ose ne jemi të bëjmë presion të vazhdueshëm sa më shpejt, për arsye se ne kemi presion nga baza, nga punëtorët shëndetësor, janë vazhdimësi të cilët po kërkojnë që të bëjmë edhe protesta e greva, pse jemi pa kontratë, pse nuk po e realizojmë më shpejt. Në anën tjetër, Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha se kontrata kolektive sektoriale ardhshme do të zbatohet në tërsi. Do kontratë kolektive që do del si produkt i këtij dialogu që do ta kemi me Federatën Sindikale të Shëndetësisë, do të implementohet deri në pikën e presjes së fundit. E një deputet nga radhët e opozitës, njëherit pjesë e Komisionit për Shëndetësi, thekson se për këtë kontratë duhet të ketë pajtueshmërinë mes të punëtorëve shëndetësor dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Kontrata kolektive i ka disa kushte që i ka mrenda dhe ato ajo varet si duhet të hartohet dhe në bazë të asaj të pajtueshmërisë midis punëtorëve dhe Ministrisë, atëherë hartohet teksti kontratës kolektive. Sa i përket domosdoshmërisë, kjo është e domosdoshme dhe çdo vend ka kontratë kolektive. Vitin e kaluar, Ministria e Shëndetësisë u ka shkëputur kontratën kolektive sektoriale punëtorëve të shëndetësisë me arsyetimin se është me afat të skaduar. Përveç punëtorëve shëndetësor, konkretisht të atyre nga Instituti i Mjekësisë Ligjore bashkë me Policinë e Kosovës, sot ju dash që të ishin prezente edhe në një rast që ka ndodhur në komunën e Gjakovës. Bëhet fjalë për një grua e cila u gjet e vdekur e moshës 51 vjeçare në fshatin Zhdredh të komunës së Gjakovës. Rastin për Gazetën Ekspres e ka konfirmuar zëdhënësi policisë për rajonin e Gjakovës, Sheremet Elezaj, i cili ka thënë se trupi i pajet është dërguar për obduksion. Në koordinim me prokurorin e shtetit janë duke u ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore. Është iniciuar rast hetimi i vdekjes dhe trupi i pajet dërgohet për obduksion. Vazhdojmë me temat të tjera dhe flasim për një ngjarje që ka ndodhur sot në Prishtinë, brendi më i madh botëror Mr. Bricolage, tani me pikë të re në Prishtinë e Madhe. Mr. Bricolage është marketi specializuar për produktet e veglave të punës për shtëpi, kopsht dhe renovim. Me një ceremoni festive, ky brend sot u hap edhe në Prishtinë. Hapësira e madhe që ka vërehet qysh nga largësia. Në mbi 3000 metra katror brenda qendrës tregtare Prishtina Mall, tani mund të gjeni edhe brendin botror francez Mr. Bricolage. Brenda ti dominojnë mira produkte të veglave të punës për shtëpi, kopësht dhe rinovime. Menaxherja rajonale në këtë kompani, Lira Gashi, tregon për produkte që do t'i ofron klientëve që do të zgjedhin Mr. Bricolage. Bricolazhi ndahet në 4 sektor, është sektori dekorativ, sektori i banjës, i veglave të punës edhe i kopshtit.
Ndërsa presidenti i MCM Group, Milazim Zeqiraj, në ditën e hapjes së lokalit, falënderoi të gjithë bashkëpunuesit që mundësuan fillimin e punës këtu. Falënderim i veçantë është për bashkëpunëtorët, të cilët janë prej Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, e veçanërisht të Kosovës, të cilët marrin pjesë ose participojnë ose punojnë me misje brikolash, një koncept i veçantë i brendit botëror. E përfaqësues të brendit ndërkombëtar thonë se janë më së të lumtur që i njëjti po hapet edhe në Kosovë. Jemi shumë të lumtur që Mr. Bricolage po vjen edhe në Kosovë. Bashkëpunimi i tij ishte mjaft i suksesshëm, ashtu siç mendoj se do të jetë edhe brendi në vazhdimsinë e tij. Brendi francez tashmë edhe në Kosovë, po mirë pritet edhe nga ambasada e Francës. Na vjen mirë që kemi kaq shumë brende franceze në Kosovë. Më lejoni të ju përgëzoj për punën që keni bërë. Mr. Bricolage është në gorë për të bërë njën nga brendet e para në Kosovë për sektorët që përmban. Brendi më i ri botëror në Kosovë, Mr. Bricolage, ka punësuar rreth 40 punëtorë, ndërkaq brenda ti ka mbi 25.000 produkte. E me këtë lajmë nga futbolli gjerman, po e mbyllim edhe këtë edicion informativ këtu në televizionin 7 për ditën e sot me shtunë. Ju falenderoj gjithë juve që ndatë këto momente me ne për të informuar. Ju lajmëroj që ka program në vazhdim në të 7 dhe mirë mbetëshi.